ka thonë të fus mrena, i kom thonë futem. Më ka thonë të vras, paguj, vrit, shkrepe. Ça do tjetër dhe unë i kom thonë vetëm bëm. Unë nuk i kom thonë atij do të bëj. Zero. Edhe as nuk i thom as qitash. O profe, pro, pro, problemi është kjo profe. Ky o profe më nguc mua profe. Që nuk ka një zë qa profe. Ky ka hin klevje lajm me lajm me muzikë mia, ka hin ka tallet ky me komente me muzikë mia. Edhe i thash Allah, a ka mundësi kom thonë me më lënë rahat, që nuk ka një zë qa. Se gjithmonë vje fole lajm mos mos me përmend më njëri tjetrin, okej, ky prapë më përmend vëlla. I them çka ke jo vëlla, se s'kom konfidenca me ta me bon shaka e me. Dakord, unë dakord, ai edhe edhe a mësu me shua vjen kozakut me thon kozak, pusho, do të thon kozaku, po po nënë motër je mret. Apo me thon klevje, po po, Sami më i forti. Nuk kam konfidencë me ta. Po jam dakord, unë dakord, po.